Bashkimi Evropian ka vendosur të rinisë bisedimin me Turqinë për antarësimin e saj. Pritet që bisedimet e pezulluara prej 3 vitesh të rifillojnë më datë 5 nëntor. Komisioneri për zgjerimin e BE-s Stefan Fylle u shpreh se këto negociata do t'i vinë në ndihmë Ankaras për implementimin e reformave demokratike. Zhvillimet e fundit në Turqi shprehin qartë rëndësinë e zgjerimit të mëtejshëm të BE-s, e cila është një etapë për reforma demokratike në Turqi, u shpreh ai. Bisedimet që filluan në vitin 2005 pas 18 vitesh që Turqia aplikonte për të bërë pjesë e BE-s, u shtyn pasi Gjermania kundërshtoi futjen e Turqisë në BE, pas shtypjes së trazirave në Ankara. Shteti turk ka hasur një sër pengesësh politike në lidhje me çështjen e Kipros, të cilat kanë zvarritur procesin prej vitesh. Kryeministri Erdogan foli me nota ironike në lidhje me këtë vendim, duke thënë: "Evropa është mjaftueshëm bojare për të kritikuar vendet kandidate të BE-s dhe ne po presim që ajo të bëjë vetë kritik dhe të shkruaj progres raportin e vet." Vendimi vjen pas vlerësimeve që dha Komisioni Evropian në fillim të muajit tetor për reformat më të fundit juridike të implementuara në Turqi dhe për një paketë të religjish që flasin për një proces paqeje me kryengritësit kurd. Por raporti, përveç fjalëve të mira, jep kritika për policinë turke për përdorim të dhunës në protestat që tronditën Turqinë në fund të muajit maj të këtij viti. Në protestat e zhvilluara kundër ndërtimit të parkut Gezi në Stamboll, mbetën të vrarë 6 persona, 8000 të tjerë mbetën të lënduar nga dhuna policore dhe mijëra të tjerë u arrestuan. Turqisi duhet të zhvillojë rreth 30 raunde bisedimesh që të bëhet shteti 29 antar i Bashkimit Evropian.